Në lagjën nr. 6 të qytetit, në rrugën Hysen Mysketa, ngrihet ky pallat ditë katësh, I cili pas dëmeve të pësuara nga tërmeti 26 nëntor 2019, u vlerësua DS4, pra I pabanueshëm. Vetëm një ditë më parë, një automjet u dëmtua dhe jeta një këmbësori u vu në rrezik pasi u shkëput një pjesë armaturës. Rreth një vit e gjysmë pas tërmetit, nuk ka nisur ende punimet për riparimin e tij. Megjithëse është vlerësuar DS4, I pabanueshëm, në pallatin 10-katësh vazhdojnë të strehohen disa familje. Muret e rëna, ashensori I dëmtuar, shkallët e dëmtuara e bëjnë këtë godinë të pajetueshme. Megjithatë, edhe pas incidentit të ndodhur, bashkia e Durrësit nuk ka reaguar mbi atë çfarë do të bëhet me këtë pallat. Ndërkohë, çdo ditë banorët që vazhdojnë të jetojnë në këtë godinë përballen me një rrezik serioz për jetën. Ndërsa 36 familjet e pallatit me nivel dëmi DS4 mbeten në pritje se kur do të marrë rrugëzgjidhje kjo problematik, pasi klimi në banesa mbetet lart.